Situata me koronavirusin në Indi sa vjen e bëhet më e papërballueshme. Spitalet thonë se pacientët po vdesin për shkak të mungesës së oksigjenit, ndërsa numri i rasteve ditore shënoi një rekord të ri për të tretën ditë radhazi. India numëron gati 1 milion infektime në 3 ditë me mbi 346.000 raste të regjistruara në 24 orët e fundit. Në një prej spitaleve të New Delhi-t 20 persona humbën jetën brenda natës për shkak të mungesës së oksigjenit. Qeveria thot se tren dhe forcat ajrore po dërgojnë furnizime me oksigjen në zonat më të prekura. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, situata në Indi është një kujtes tragjike e asaj që koronavirusi mund të bëjë. Situata në Indi është një kujtesë e tmerrshme e asaj që virusi mund të bëjë dhe ne duhet përdorim çdo mjet në dispozicion kundër tij. Masat e shëndetit publik, vaksinat, mjetet diagnostikuese dhe terapitë. Më herët gjatë këtij viti qeveria indiane besonte se e kishte mundur virusin. Rastet e reja ulën në 11.000 gjatë mesit të shkurtit. Vaksinat po shpërndaheshin dhe në mars ministri i shëndetësisë tha se ishin në fund të luftës. Por që atëherë një valë re goditi fuqishëm vendin, e nxitur nga variantet e reja dhe grumbullimet masive, të tilla si festivali Kum Meka, që mblodhi bashk miliona pelegrinë.